Palim dirit, palim dirit, palim dirit. Përshëndetje, përshëndetje shikues të radio televizionit 21. Përshëndetje të ngrohtë ju themi nga studio Op Lobby Partit, si çdo vit tjetër edhe këtë vit. Duke mos haruar asnjëherë një mirënjohje, një falënderim të madh për gjithë publikun mbar shqiptar, kudo që janë me ne duke na shoqëruar, duke na mbështetur, duke na përkrahur vazhdimisht. Faleminderit, faleminderit, faleminderit juve që na shikoni vazhdimisht, na komplimentoni, na uroni, besa edhe na kritikoni, sepse e dim se me shumë kritika atëherë edhe ne përmirësohemi, bëhemi sa më të mirë. Kjo është ajo që jemi 12 vite bashk, fal jush. Por gjithashtu duke mos haruar, fal edhe kontributit të madh që i japin sidomos artistat sonte që i kam këtu, dhe artistat cilët japin vazhdimisht dhe sjellin prurje të reja pikrisht në gjitha trevat shqiptare. Shumica e këtyre këtu që janë sonte, po thuaj që ju shoqërojnë gjatë tërë vitit, qoftë në për mbrëmje të ndryshme, qoftë në për ahengje të ndryshme, qoftë edhe në për ato mbrëmje të juaja familjare, por sidomos na shoqërojnë edhe gjithmonë në fund vitit, duke na sjellur këngët e tyre më të reja, këngët e tyre të fundit, hitet e tyre, kështu që edhe sonte për plot e për plot hitet sonte do të kemi pikrisht prej Op Lobby Partit nga këta artistë që janë këtu sonte. Unë për fillim, kështu, për pos tre realizatorve apo regjisorve që i kam në pult, Agron Vullës, Astrid Idrizit dhe Ariona Havollit, faleminderit, një mpuç të madhë për treshen, por gjithashtu edhe për kameramanet, për gjithë ekipin e madhë të radio televizionit 21, faleminderit shumë që e bëjmë punën e palollshme që sillin më të mirën tek shikuesit e radio televizionit 21. E meritojnë një duar dhokitje shumë fort ekipi radio televizionit 21. E kurse unë tani këto momente, unë dua një duar trokitje edhe një falendrim shumë të madhë për DJ Bujakën të cilin e kemi sonte. Faleminderit Bujaka. Kur e dim që Bujaka pikrisht është ka qenë edhe njeri prej djemve të edicionit Unë Jam Top Model. Pe aty filloj si DJ dhe tash më puna e tina dhe suksesi tina nuk mungon as pak. Duhet një falendrim shumë të madhë dhe një përshëndetje shumë të madhë për Top Model 1-shin dhe 2-shin që i kom disa prej tyre, prej finalistave, njerëzve ndryshta që kom punu gjatë gjithë vitit me ta. Por duke më saruar sepse ne kemi thënë Unë Jam Top Model 3-shi po vjen. Nuk është vetëm Kosova, por është Shqipëria, Maqedonia, Mali Zi dhe diaspora që garojnë në garën më të madhe të modës në gjitha trevat shqiptare. E kurse, ata sonte për herën e parë ndërsa disa prej tyre zbulohen sonte, sepse janë bas DJ Bujakës. Atmosferë do t'a kemi kështu, por unë tani këto momente nuk e di pse gjithçka më lidh ndoshta me ata të parët tonë. Edhe unë tani këto momente nga ky pozicion që jam këtu, unë nuk po e zgjas më tepër. Do të shkoj, do të udhëtoj drejt një vendi tjetër. Ndoshta jeni pa dhe jeni informuar shumica prej jush gjatë reklamave që kemi pas se çfarë do të ketë dhe çfarë do të përmban ky emision sonte. Unë prej këtuhit po ndalem. Po kthena, po kthena, po kthena dhe po shkoj diku tjetër. E ku? Tradita, zakonet, doket janë kon dallume prej vendit në vend. Por detyrat e burrave dhe grave janë kon gjithmonë përcaktuame. Gruaja u përkujdes gjithmonë për familjen, për detyrat e shtëpisë, kurse zakonisht burrat sa i përket odës janë vequ gjithmonë, pastaj korjes, mbjelljes e punëve tjera. Edhe ne kemi mëndu të asjelim atë tradit, atë zakon të në hershë. Për ju ka qenë shumë e bukur, ku u jep ke vajza dhe filleshin përgaditjet e kanagjegjit. U shtrejshin kulasht, pastaj natën e kanagjegjit ju qit ke kona. Këndojshin edhe besa edhe qajshin shumë. Darës ma e ka pas shyretin e vetë. Gratë një në nanë, burat një në nanë.
e sjell që nusën, ja filloj ke atmosfera festive, gratë, me def, të e këndu, të uru matë miren për nusën e për dhondrin. Por burat gjithmonë kanë pas rrugën odave për pjetë, por edhe atje ka egzistu një atmosferë shumë e mirë. Kula që postitet, postitet, o, e kula që postitet, postitet, o. E hisje motres ton poritet, o, e hisje motres ton poritet, o. Nisa petën une me t'hollu e o, nisa petën une me t'hollu e o. Nesër nuse motër ki me shku e o, nesër nuse motër ki me shku e o. Të erdi dita që ti do shkosh, o moj syri bukurosh. Të erdi dita që ti do shkosh, o moj syri bukurosh. Pajën stolinë do t'i ngarkosh, o moj syri bukurosh. Pa jenë solinë, do t'i ngarkosh, o moj syri bukurosh. Tër ato male, do t'i kalosh, o moj syri bukurosh. Në nëmbabanë, do t'i harosh, o moj syri bukurosh. Të erdi dita që ti do shkosh, o moj syri bukurosh. Të rato fusha do t'i kalosh, o moj syri bukurosh. Motrën vëllanë do t'i harosh, o moj syri bukurosh. Motrën vëllane, do t'i harosh, o moj syri bukurosh. Urime. Uj, uj, uj. Urime. Urime. Uj, uj, uj. Urime. Urime. Uj, uj, uj.
Oh,
A mu i dole o mek me këta burra? Besa mirë që e ka dal dale. Ju si... Që e ka lut rrugë, sa u lalta? Po mirë, besa mirë ka pak. E na qoftë për haj, djali trashgohet e nipit urime si e ti. O, hajt pa që falenderit e... Falenderit, mirë si ju ka pru zote. Mirë si ju ka pru zote, e burra. O, Mika, kemi darsëm sot, a jo? Po, mërë po darsëm atë madhe, besa. Nej kanga, nej sen. Nej pa shape rrugë, si tu pak. Po, valoj me qëtë qefa. A po jashtrojnë pak muzik. Po, për zotin me jamorë një kangë si që ka i e burra. Mirë se na kini orës. O mama çuban, o male te di, i bërës bëjno pumeno, o natë kushori. I cës bëjno pumeno, o natë kushori. Kushori cës o mërë te kalam, aja hajre din pashën, Kaje belam, aja hajre din pasen, e kaje belaja. O si belaja pasen, e kaje, e te male te dibrës more kanë dirben, e se male te dibrës more kanë dirben. Pane dur gud dibër, po mos me jallane. Gjurëm të goja mik. O edhe juve, pas me du bazi, hajde mërë thunë një adhojën një selë, ju hakinë në onën. Allah, i këta Shqipnisja ka në adet fort, po bjerit e brebir e kënën jo i lumë të goja. Në mene Shqipnison dhe kemi ideal për i tetove, rokja brebas të për i tetove një kam. Preo një shpatit, o ti qovasit, e kurë ti bash, o ruzat në fytem. E kurë ti bash, o ruzat në fytem, o krejtu prej menjes, o loja havi. Knof zemra po. Ej, i fragizme një morin shkoder, hajde drim se të kam motër, me dhe dursin dhe pironen, se lakshtu e këzojna nanen. Po mundra zdenje dhe zhankov, dhe njës hapen dhe u gov, jem beqanje më të bit,
Feliz vai edhe kina